Fis i bajrave dhe licëve janë ndër më të njohurit në Shkodër, nisur edhe nga shkuara e tyre e lidhur me ngjarje kriminale. Hamza Lici është personi fundit i mbetur viktim, pasi u vran nga një makinë në lëvizje, ndërsa u dhëtonte me djalin e ish kandidatit për deputet Xhemal Bushati, Arlin Bushatin. Bushati mbeti i plagosur rënd me plumb në kokë gjatë atentatit, ndërsa Hamza Lici është vëllai Ibrahim Licit, i cili akuzohet për vrasin e Endrit Mustafës në maj të vitit 2021. Ibrahim Lici u arrestua vitin e kaluar në Turqi dhe më pas u lirua pasi u refuzua ekstradimi. Emri Ibrahim Licit u lakua gjatë vitit 2017 pas informacioneve se u vendose gjoba bizneseve në Shkodër. Në atë kohë, policia zhvilloi një operacion duke arrestuar një grup personash, ku mes tyre ishte dhe Ibrahim Lici, por më pas u lirua. Ibrahim Lici ka qenë i arrestuar së bashku me vëllain e tij, Muhammed Lici, në mars të vitit 2017 pasi drejtoni një grup kriminal që vendosni gjoba tregtarëve të Zdralës në Shkodër. Muhammed Lici u dënua me 13 vite burg, ndërsa gjykata e la të lirë Ibrahim Licin. Më pas, në loj futet edhe një fis tjetër i njohur në Shkodër, Bilalët. Situata u tensionua kur Asmer Bilalit i vran baban dhe xhaxha në Shkodër. U dyshua për fisin Lici, por provat munguan. Më e fundit e përplasjeve ishte vrasja Endri Mustafës në vitin 2021. Policia shpalli në kërkim Ibrahim Licin, por ky i fundit tha se kishte alibi dhe se vrasin e kishin kryer Bilalët. Sipas policisë, Lici është autori kryesor i atentatit ndaj vëllezërve Astrid dhe Ibrahim Bilali. Ngjarje ndodhur kjo në datën 30 mars të vitit 2019. Ata u ekzekutuan në portën e shtëpisë me bërçuri Kalashnikovi dhe ngjarja u hetua si plasje midis bandave rivale në Shkodër. Përplasjet mes dy grupeve Lici dhe Bajri në Shkodër dyshohet se kanë nisur që prej atentatit të janar të vitit 2018 ndaj biznesmenit Lulcim Kulla. Shpërthimi telekomanduar shkaktoi 8 persona të plagosur, ku mes tyre edhe Kulla. Më pas, po në këtë qytet, më datën 18 qershor, u vran në servisin e tij Medit Kavaja, vrasje dyshuar për hakmarrje. Më 15 korrik të vitit 2018, poshtë banesës që kishin me qira, ekzekutohen çifti Boran Bernaça, ish polic dhe Silvin Doci. Ndërsa bashkë me ta në makinë ndodhi edhe fëmia i tyre 3 vjeç, i cili i shpëtoi plumbave. Ish polici Bernaça dyshohej se kishte lidhje me grupin Bajri dhe po ashtu ish polici Bernaça dyshohej se kishte lidhje me atentatin ndaj Lulzim Kullës në vitin 2018. Më 10 gusht të vitit 2018 vritet Fatbardh Lici, pjesëtar i familjes Lici, vëllai i Sokol Licit dhe antar i Këshillit Bashkiak të Shkodrës Mustafa Lici. Kjo vrasje dyshohet se erdhi si hakmarrje nga fisi Bajri pas vrasjes së ish policit Bernaça. Më 23 gusht u zhdukën Agron Mollaj dhe Gëzim Hysa, nip dhe daj, ndërsa sot trupat e tyre ende nuk janë gjetur. Këta dy shtetas dyshohet se kishin lidhje me fisin Lici. Më pas vjen vrasja e Arjan Ferracakut, i cili u qëllua teksa ndodhej në zonën e Livadheve më 1 shtator të vitit 2018. Më datë 14 nëntor 2018 vritet Fatos Ferracaku, kushuriri i Arjanit. Fatos Ferracaku u vran në mes të ditës teksa po shiste peshk në Lagjërus. Në shtator të vitit 2019, pas fillimit të serisë krimeve, policia ndërhyri duke arrestuar antarët e dyshuar të grupit kriminal Bajri. 12 persona, përfshi Asmer Bilalin, u arrestuan në Shqipëri, Holland, Belgjik dhe Spanjë. Tashmë viktimat e fundit të kësaj sage mes fisëve armike në Shkodër është Hamza Lici. Saga konflikteve mes bandave në qytet, e cila nisi në vitin 2017, prodhoi të paktën 20 viktima dhe 10 atentate.